Shiko, ajo në fakt ishte një detaj interesant, por jo vetëm mbroja. Janë shfaqur lojtarët, sot Strakosha ka mbërritur, Po hyrsa i muaj mi pi den po nisem që për këta lojtarë janë ata që janë konfirmuar. Shikoj kampionatin shqiptar. Po pra. Po, shikoj, stadiumi i Albania ti ai kur ia ty te kafet te e bullsin që edhe të pishi kafe dhe të shikosh ne. Po, me 3000 lekë ata e përballojnë. Jo, jo, është vërtet është, po po të vish nga, ku dëgjon, nga Gjirokastra, nga Kukthi, nga këto vjen te era Albania shef atë dhe shikon, po jo të vish nga Londra. Broja. Jo të vish nga Londra nga stadiumet e Anglisë. Dhe futbollistët e kombëtarëve ton kanë një gjë. Gjatë kohës që luajnë kampionati, ata luajnë kampionat vetë, ata nuk shikojnë, mund shikojnë televizor. Kurse e vetja mundësi për të parë kur janë në stadium, edhe thashë një rajin Albania, është një stadium që je duke pirë një kafe ose duke sumuar një drek, edhe nga aty është i kondeshen. Esperanda, kjo foto është shumë interesante. Po zgaboj me Sënerbeun, ishte një rekord biletash duke ushitur, duke mos ushitur asnjë bilet. Edhe prandaj erdhi broja, me qënë se si shte shita si bilet. Së për gjas për të diskutim, se do më sullin i mu pas taj. Po më bërin lojtarët, Esmeralda kishtë ty sajn aty që më besojsh dhe kapiteni kontarës, ose me gjas të ta një shriti ka kaluar gjimë shritit, por... Një shumisa lojtarëve ka qenë të... Shumisa lojtarëve ka qenë të... Jo, kjo kam bëritur, dhe kam bëritur sot, një pjesë tjetër e lojtarëve do të bërin. 16 shpall listën e që sigurisht nuk kanë pasur impenjime, edhe ata që kanë luajtur pak dhe ata që s'kanë luajtur fare, sepse në orën 4 sot vërtet shpallet lista, por sigurisht që ftesat atyre kanë shkuar që në fillim të javës dhe normalisht për të përgatitur listën e cila sigurisht është listë jo përfundimtare për pianit, është listë vetëm për ndeshjen miqësore. Pra kështu broja i bie që është se i ram nga ndeshja për... Nuk besoj ta ketë bërë biletën, ta ketë prerë atë biletën kot deri në Shqipëri, kështu jo, që është lojtari i parë. Jo, për të parë ndeshje nuk ka atë, jo. Jo, nga informacionet ka dalë për shembull që për shumë klubi i Beşiktaşit kishë njoftuar që ka 10 ditë që ka ardhur ftesa Muçit për kombëtarin, sigurisht. Ja paska në hap letrat. Ja paska në hap, po sigurisht. Po tani ata, shiko, ata i bëjnë normalisht, sepse një lojtar që ekipi investoi 10 milion euro, sigurisht ja bën, do t'ja shkoj gjëra deri në fund, dhe është lojtar që sigurisht, duke thënë që i kishte ardhur ftesa, për të treguar që ai është pjesë e kombëtarës. Le diam, edhe broja me sa duket e ka marrë ftesën, paktën për këto dy ndeshjet miqësore, pam edhe futbollistë të tjerë që zbesoj se kanë ardhur me pushime. Edhe Jasir Hasani mos gaboj? Nuk e di, nuk kam informacion për Hasani. Kam përshtypjen që kjo listë do i konfuzoj edhe më tepër, le të themi, një pjesë të lojtarëve ose më saktë opinionin publik, ata që ndjekin kombëtaren, pasi është një numër relativisht i lartë lojtarësh, të cilët jo të gjithë do kenë mundësinë të shkojnë në European. Kështu që secili tashmë nëse është momenti për të dhënë maksimumin, nuk e di, apo nëse Silvinho i ka ndarë, le të themi, cilët do të jenë 23 lojtarë që do marrin me vete. Fakti që janë kaq shumë, që janë 30, nuk e di nëse do ketë nga kampionati shqiptar i futbollit, paktën për këto dy ndeshje. Alen Sherri bëri shumë mirë dje. Mendoj. Në disa momente ishte... Po vetëm një goditë në port, pati atë e priti bravo i qofë. Jo, pati dhe një ndërë tjetër që e shmangu, nuk të në mendoj që ishte... Zdoja ta ndërprisje që pare në Rikon, sepse të ndërprerja parë që i bëra Tamit nuk është se i pëlqeu shumë, po gjithsesi. Për kë? Kjo është pëlqeu. Je, nëse Partizani, për të kthyer vetëm me një fjalë, nëse ju mendoni që Partizani ka më shumë cilësi se goditje një herë portën në 90 minuta, s'ka lidhje me Elefant. Të diskutojmë me gjithsesi. Jo vetëm portën, pati një dy ndërhyrje që e pati decisive. Një goditje në portë ka Partizani në 90 minuta. Shpresa të them diçka? Jo, ndërhyrjet kanë para se të kur i tregon këti shifra dhe gjëra që janë po ti stres me fol, më duhet. Po çfarë shifra? Po jam më lehtë them. Më falni që e përmenda, po e përmenda atë portierin e përmenda në kuadër të tani kombëtarës. Të kombëtarës është shumë portier i mirë. Tani po çfarë në kuadër të kombëtarës grumbullon. Jo, më kot është kampion me Enrico, bravo. Enrico thot një fjalë që Partizani ka lojtarët më të mirë të superiores. Jo. Unë them jo. Unë them jo, valla. Ai thot po, unë them jo. Pse? Pse? Lera e Partizanit në transfer market me lojtarë që ka është 6.5 milionë euro. Kush mo, ato binë cukate. Kur, të lutem, kur përmend Manchester City-n ky, ka qejf të më tregojë se sa miliona vlen Manchester City. Po United fitoi ama me City. Tani kush më çfarë hapet tani? Shiko. Bën krasi me po me gjithë këtë po bëhet. Ata luanin futboll,
Ata luani voleibol. Kush kushton më shumë? Partizani luan dhe voleibol me topat gjatë. Ore, Partizani është skuadra më e shtrenjtë, por nuk do të thotë që janë, sepse thajnë fjalë, skuadra më e shtrenjtë, ku ka shtrenjtë këtu te ne mamë. Ku ka shtrenjtë këtu ne? Po prandaj s'ka asnjë kombëtarja shqiptare e futbollit se janë të gjithë mediokër tani mos ta hap barkun. Themi pak te kombëtarja. Ka bënë po tapim ne ty po bëri. Ka barkun po tapim. Se s'ka asnjë nga këto të shtrenjtë. E keni parë që në Tiranë ka apo jo? Po këto janë për kampionatin shqiptar. Është lojtarë. Ta ndërtuar të shtrenjtë bën në kampionatin shqiptar. Lista me 30 me 30 lojtar do ta vë në vështirësi Silvinjon. Për vetë faktin se në këto, po, do grumbulloj 30 për këto dy ndeshje. Më pas do reduktohet dhe do çoj listën zyrtare për në European. Tani, brenda këtyre 30-ve mund të ketë nga ata lojtarë, qofshin këto Broja, Daku, Muçi, kushdo, që mund të bëjnë njerëz zakonisht mirë në këto dy ndeshje. Mund të bëjnë njerëz zakonisht mirë, mund të ndodhi që dikush nga ata shënon triplet, që s'ka ndodhur kur për një sulmues shqiptar. Tani, momentin që Silvinho përballet me këtë lloj situatash, do e ketë më të vështirë për të përzgjedhur se atje nuk do shkojnë tet sulmuese Smeralda. E kemi diskutuar këtë pjesë që këtu ka mbi ngarkesë reparti i sulmit dhe ka le të themi mungesa në repartin e mesfushës. Ti ke vetëm 5 mesfushor. Rrotullohu nga gjitha anët, bëj çfarë të duash, 5 mesfushor ka Shqipëria. 3 nga cilët janë formacion. Dy të tjerët janë zëvendësues. Ndërsa në repartin e sulmit, ku ke vetëm një sulmues dhe dy mesfushor krahu, të cilët mbështesin këtë sulmuesin, ke 8 alternativa. Tani nga këto 8 alternativa, maksimumi 6 do shkojnë, se nga një vend do dublohet secili, qendër sulmuesi, sulmuesi krahu dhe me radh. Kështu që kjo do jetë, le të themi, pikpyetja më e madhe, nuk besoj se do ketë surpriza. Me shpresën që do jenë edhe Daku, edhe Broja, edhe Cikalleshi, edhe Manaj, por se kush do luaj, e se si do luajnë, kjo mbetet në dorën e trajnerit për të, le të themi, për ta krijuar këtë puzzle-in që do jetë formacioni ka një të vërtet, i kombëtarit shqiptar. Lista e 30 futbollistave që do të jetë gjë për shkakun, di them nga informacionet që kam, të jetë gjë ka bërë Italia. Ka thirrur 30 futbollistë për dy ndeshjet miqësore, siç kanë ekipet në dy ndeshjet miqësore që janë pothuajse të fundit deri për të shkuar në grumbullimin e Europianit. Di të themi gjë që është e vërtetë. Tani problematika me futbollistët tonë është gjithmonë është ajo që thotë Ledio që ne kemi problematikën më të madhe ku pikpyetjet e futbollistave që do të vinë apo jo gjithmonë janë reparti, të paktën në reparti avancuar. Tani di të them vetëm një gjë, në dy ndeshje do të jepet mundësia atyre që janë për Silvinjon që janë me pikpyetje. Dhe gjithmonë ata që janë me pikpyetje sigurisht janë lojtarë. Po tani po, këto dy ndeshje janë aq të lehta, të paktën në lehtë për Shqipërinë sa çfarë do të tregojnë. Janë të lehta, por rolet e disa futbollistave protagonist të ekipit ton kombëtar që quan Shqipërinë në Euro 2024, ata protagonist të garantoj do të jemi këtu në studio, nuk mendoj që do ketë lojtar që nga protagonistët e ekipit ton që e quan. Tani, nuk them ata që kanë luajtur 2 minuta, po them ata që kanë qenë stabil. Ka edhe ata që s'ka luajtur gjithkohon, po ka bërë gol si Daku. Tani, unë po ta them këtë, nuk e di si e merr. Jo, nuk ka problem, po them domethënë se kontares tonë që quajnë. Këto dy ndeshje janë aq të lehta sa nuk mund t'i japin mundësi si vjen ose testoj. Janë të palëvizshëm. Di të themi gjë, problematika është dhe pikpyetjet janë e lojtarëve të rithirur, që do të thotë e atyre që ndoshta për shumë arsye nuk kanë ndimesën e tyre që ne kemi thënë dhe kemi sërthëm në të studio, ata që nuk kanë vënë qofë dhe një gurë për shumë arsye, kupton, duke filluar që nga Broja e deri me radhë, sigurisht ata do të kenë një problematikë shumë të madhe dhe në këto dy ndeshje ata do të tregojnë tani e si vinjë që janë apo s'janë. Sigurisht, mendoj, unë e kam thënë dhe e them, në qofë se do ketë një përjashtim, ky është mendimi personal, i vetmi përjashtim është që ndoshta Broja mund të jetë një tjetër kualitet që edhe në qofë se do tjetë me pikpytje, unë ka mendimin që Broja do tjetë në Europian. E këpte, dhe gjova pak Altin Lalën, thoshte do ketë dy surpriza. Qëve, Smeralda, që kështu surpriza dhe që do ketë surpriza e kemi gjuar dhe nga përfaqësues të FSHF-s, po që do thotë, jo, po qëfar mund të jetë surpriza? I vetëmi surpriz mund të jetë gruta i që luan në Gjermani, për mendimin tim. Për dejsa e... Kaq. Thiri Gjermania tjetër më. Përderisa e thiri dhe ai aktualisht do të jetë duke u stëvitur me Gjermaninë, nuk besoj se do të tundohet. Gjithsesi, edhe ditën e dieshme në Smeralda ne jemi munduar, qoftë edhe pasi në stadium ishte Silvinho, ishte Zabaleta, Doriva e me radh, domethënë ndihmës prap
nuk e merr dot atë informacionin që ti kërkon. Domethënë me pyetje le të thoja provokative në thonjza, qoftë për lojtar të Superligës apo ndonjë emër si Daku e Merave, dhe janë aq profesionist saqë deri tani për herë të parë mendoj në periudhën Silvinho, sepse ndoshta me Rejën apo në përfundim ciklit të re apo edhe me ardhjën e Silvinhos i zbulonim disa emra, por them të vërtetën, unë nuk e di ku i kanë parë këto surpriza. Më kanë thënë që do të ketë përfaqësues të federatës, por nuk ka asnjë që të ketë konfirmuar. Edhe asnjë, kemi shumë kolegë dhe nuk kanë parë askënd që thotë që ky është me patjetër. Sigurisht në ide tona i kemi se mund të dalë, ndonjëherë them po, është një surprizë nga superiorja, sepse janë përfolur dy emra, por kur të dalë lista dhe ata mos t'jenë është pak e padrejt. Nuk e di pastaj se si ka thënë ish futbollisti, kjo mbetet për tu parë, por do të flasim emra që ne e dimë, ne para shumë. Surpriza që t'jenë në Gjermani, nuk besoj se mund të jenë. Surprizë mund të jetë që sot duhet të jenë, mund të jenë gati 30 emra apo diçka më tepër, që madje mund të ketë marrë dhe lojtar nga kampionati ynë. Pak të në këshumë është të mua. Nëse do ketë dy surpriza, gjithmonë në kuadrë të supozimit, do ketë akoma më shumë vështirësi për atë çfarë thash pak më parë për Silvinhon, se supozojmë që do marrë 23. Tani ky ka 30, pa këto dy surprizat. Bashkë me këto dy surprizat shkojnë 32. Po jo, ndoshta i ka brenda ato, se ne nuk e di. Po mirë, okay, po marrin të mirë qen. Po ka 26, do marrin 26 ai me vete, kështu që. Okay, do marrin 26, po marrin të mirë qen thirrjet e fundit që ka bërë Silvinho në mars. Asnjë surprizë s'kisht aty.